Nën kretari partiz demokratike Edmond Spaho ka denoncuar sot në një deklarat për shtyp nga Selia Blu mungesën e 134 milion dolarve nga të ardurat nga tatime dhe doganat. Spaho akuzoj se këto para janë këthyre në pasuri për një grup njerëzish, si dhe janë përdorë për të bler vota. Janë këthyre në pasuri për një grup njerëzish, ka thënë nën kretari partiz demokratike. Ullja e trao të doganës po shkakton një grop në të ardhura. E vërteta ka dalë në shesh. Ministria Finansave ka pranuar më në fund zyrtarisht dështimin e kjeveris në mbledhjen e të ardhurave. Dështimin në mbledhjen e të ardhurave, dështimin në tatime e dogana, është në fakt dështimi kërësor i në kjeverie. Kër në kjeveri nuk mbledhë të ardhurat, ajo përshonë së funksionuari në rolin e saj kërësor. Pranimi zyrtarisht i këti dështimi nga Ministria Financave kanë zirën pak një shtrat e edhi ramës, i cili vetën pak ditë më parë, kur bëri bilancin foli për arritje suksesët. Më e rënda për vëndin është se këto në 134 milion dolar kë mungoj në bugjet, kë mungoj në investime në rrugë, shkolla apo i kanë si origin korupcionin. Janë 134 milion dolar kë kam përfunduar në gjepat e zyrtarve e ministrave klientelist të Edi Ramës. 134 milion dolar kë mund të ishin pensione të rritura, apo paga më të mira, shkolla e kopshe, rrugë të reja, ujselës, apo rjetë i ri energjitikë. Rimbursim për energjin apo ndima ekonomike për të varfrit nuk eksistojnë sot, sepse janë këthyrën pasuri për një grusht njëzish e janë përdorur për të blerë vota. Partia Demokratike e ka denoncuar kën fillim se korupcioni ryshveti ullja e trau doganës për mitë e qeveris po, po shkakton të një grob të madhe në të ardhurat e vëndit. E dirama e mohoj vazhdimisht dhe fliste gjithë një për rritje dhe arritje por e vërteta e hidhur ka dalë në shesh. Tani nuk e dim se qfar emri do t'i di vëj e dirama kësaj. Qfar arritje apo suksesi janë këto 134 milion dolar të vjedhura në tatime e dogana.